Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini sërish në Përputhen, ku edhe sot do të diskutojmë një takim shumë interesant që kam përshtypjen zgjon kuriozitetin e të gjithëve. Ju përshëndes fillimisht të gjithëve, përshëndetje Arjan Konomi. Përshëndetje Bora, ta nisim shpejt, edhe unë mezi po pres. Edhe ti mezi po e preto, bëhet fjalë për takimin e parë mes Anës dhe Edit. Një takim që erdhi pas atij kërcimit të Prime-it. Ana, ke diçka për të thënë? Kaluar shumë bukur. Kam kaluar shumë bukur. Okej, Edi. Direkt më deklaru. Direkt më deklaru? Po. Jo, prita shojmë njërë takimin edhe pastaj të të besojmë se Edi bën shpesh këshu provokimesh. Një qeshur e Anës do të thotë shumë gjë. Këtu s'ka provokime, po drejt. Këtu s'ka provokime, farë mu. S'ka? Ja, tash. Ka që sigur t'i Edi? Jo i sigur për deklaru, po qaq mirë që kam kalua, kupto. Ka qenë një takim hiperkalorik, apo? Për mu ka qenë që shumë kalua në, ka qenë shumë bukur. Okej, mirë. Unë juftoj fillimisht të merrni nga një natural, të bëjmë gëzuar në nisje të programit, ushqim të shëndetshëm me lëngjet natural 100%. Këto lëngje janë dhurata më e mirë nga natyra, lëngjet natural 100% nuk përmbajnë asgjë tjetër përveç se frutave, prandaj preferohen të konsumohen nga të gjitha gjeneratat dhe në çdo kohë. Të prodhuara nga Frutex Suarek. Jemi gati tani të shohim pjesën e parë të takimit. Jemi, ha? Gati. Shkojmë. Haj, Edi. A vërte vetëm sot? A dhe sa kom prit? Këta ke me di mërë. Sa e ke prit? Kjo në unë e me presit kom pa atë në mision të esha. Kësa ju ka i mungon një qënë. Që duhet o vla me hjetë të mërën e me shkatru venin. Pa dy veta që shkatrujnë venin, sigur nuk. Po ti, qërë, ti luan e shumë njëm luan. Personalitetet tona shkojnë pak si shumë. Mendoj që jemi shumë të ngjashëm, duke qenë shumë të ngjashëm, do kemi ose luftë ose shumë dashurinë. Cila është gjëja që të pëlqen më shumë domun? Ti mundesh më kon unë vetëm si vetëm ti femër. Kështu që unë kam qenë me pas partner in crime. Ashtu ë? Mendoj që unë mund të jem një partner in crime i duhur për ty. Unë mendoj që po. Ne kemi një të mirë në Luana që mundemi pa gjërat pak më përpara. Sa shëfim përpara? Po, më i di, a në e hecë mirë, nuk në e hecë mirë, kur ta shohë personalitetin tonë, e di që hecë mirë. Lu me ndjenja të? Ja, nëse lu dikush me ndjenja, unë edhe në lu me ndjenja. Pra ndaj, rruju pak. Të rruhem, nga qëfar? Me mu mos lu me ndjenja. Jam kurioze, kush të pëlqen që nga gocat në mision? Kus di, unë ta shesa në futo, vla. Nga gocat që janë, të kanë gjellë do njëra pishman. Jo. Takimi parë me ty, si më konë takimi e lejtë, më duket. Dhe përshtatëm, në gjdo dhe mënyrë. Sa i sigur ti që zërë rife mija të në studio? Për që? Për sjellit e mija të gabuar, ose për sjellit e tua të gabuar, a varës në të konga në të dy? Po, aty është varën për në edhe. A gjuj? O, të dy asë njëri. A të dhe si bashkë. Gjina, mikrofoni! Që fëqi me mgrejt paske. Qka dush, në hava me që, ku t'ki shef? E si jam të? Vë t'kisha hunger. Ha! Ja, këtë, qa ka me hunger? Qa ta me hunger? Buzën tona. Ej, me, si ju vënu, që ki pos vënes. I, po, është hera parë në jetë në timi që më vënohen. Po tash, unë ty po ta fos një gjopë. Amë një puthje, mrema kësaj zone. Mërëna kësa i zonë me atë një pyke. E di që halë i kam? He, zemë. Se një herë të më provosh gjithë jetën të më kërkosh. Unë e kam frikë se kishe me më putë gjithmonë. Pa ja, unë po të jam dëshmëri. Haj, dëshmëri, jështë të të kam atë. Se si dëshmëri të janë. A do bëjsh dënimin a nuk do bëjsh? O, ta bëj, mos lëviz. Mos lëviz! Sa i dënim, sa... Sa interes... Pa hajtë dhe jërë, po mësë në prakti mu. Po jo, se ti përri në që. Jo, nuk të vena, jo. A ne e të puqë unë e ty, unë e puqë ti mësë levret, oke? Hajde. Mësë gudë të më putësh. Ja. Fajlët. E di se kjo ki... Se ki përqim të vërtet, oba. Ku e di ti që kam përqim të vërtet? A diskuzionin që e kina pas një dio rështë.
She did it. Come on. No. Come on, girl. Prisja që do ishte kështu ky takim. Unë mendova e ka ngatruar regjia, ka filluar me pjesën e tretë, po. Ishte pjesa e parë e takimit. Provokime në maksimum, flirtime në maksimum, një puthje në cep të buzës. Okej, okay, tërheqja ishte më së qartë që u keni mes njëri tjetrit, po duam të dim kur nisi e gjithë kjo, sepse Edi ka vetëm pak ditë që është në program, në Prime. Që në Prime më një herë. Po, mbas Prime-it neve të dhoma shveshë që ka qenë dhe Fiori të biles me ne. Po. Kemi nejtë, kemi bë muhabet gjatë. Aha. Dhe aty nisi. Si s'nisi e për mungë shumë. Ku janë këta qunat të tjerë, mo? Ku janë këta qunat të tjerë? Ku jeni me quna, flini gjumë? Aty janë qunat të tjerë, po varë dhe kësë ty shofësht ti. Po flini gjumë, flini gjumë. Kush nga ju ka pas guximin takim partë, bej takim si Edi? Ashtu pra duhet ma ashtu. Qa ke kërku din takim, fama, që ti ati i bje këshu ka njerë? Pse qëfar bërin ndryshe Edi? Bëra, po të gjithë e panë që ishte si intereson të fare kamera, në momenti që njëri se atë e vlerëson të një djallë të sjellje? Po, unë ashtu e vlerëson. Ashtu do në të ishtë do të akima? Po, kjeti lirëshëm. Më falë një sekundë, se këtë pytje dojë të aboja anës, pa po drejtojmë ty. Jo, nuk po flasë personalisht. Këto janë takime që përputhen, nëse ti këto takime, si tishem vendin e anës, ti zhvilloje gjithë takimet si që zhvillon Ana. A do mendoje se një djalë do të merrte profesorisht? Shiko, realisht, Ana me Edin ka një afrimitet pak si të tepërt, unë nuk do mundesha. Po, se përgjë është të pytit aman për Anën. Êshtë shumë personal, është me zgjigjet Fiori për këtë. Po. Për çfarë? Që të po, do më marri për seriozisht. Të merë për seriozisht me të sjellje. Pëtëm edhe muja. Pas ta pyt atë që është në takim me mua, pëse më pyt. Pëtëm edhe muja. Po ti nuk kam pu me ty, nuk kam pu me ty. Po jo më pyt, ti do më merë seriozisht me të sjellje. Takim i parë, burë, në hausa la herë, nuk besoj që... Qërë me vlanë, kena pas një diskutim një rrëth 3 orë gjysë, vetëm diskutime. Edhe në ato 3 orë gjysë kam njoftuar këtë gocë se sa një shokin tim që kam të zvitës e se 10 vjetë. Pa, ka njës që një jetë edhe nuk e një ofin njërin tjetër, po, jënë takim parë. Që në gjëmë tu. Ana ka... nuk është se ka bëk të gjë vesh me ty në takim parë, ku ka bëk dhe Merionin, po, që njësi një filin ka që i mod një dashurie, po, pa në dashurin me shikim parë, okay, në ja ku e ke Erionin sot. Një të një gjëllë me ty. Në rrëgë, mu së kam interesën Erionin, mu kam interesën takim jam zemë. Ty t'interesën Ana në rrëgë parë, okej, por që... Unë më ka fulli për veten. A kupto? Unë fulli si një auguri. A kupto? Tash unë nuk e di kjo çka ka bu merr Joni ose çka ka bur Joni me këto, mua nuk më intereson të më thon zerrë. Sese ti e din. Unë do më pas sa do zgjat gruptim. Unë po vjen keq se ka qenë pikërisht mas puntatës premte kur reagova për afrimitetin e Mikelës që kishte me Brunën, dhe i boni përshtypje shumë anës, gjë që e boni thoshte edhe mbrapa backstage që këtu po duka takimet e tjera me i zhvillu shumë të oferta për miran sy pëlqimit real. Do me thënë e ka bërë për kunjë për ty, po thua? Po edhe ka mundësi. Mendoj që unë e kam bërë këtë takim për inatin tënë? E ka bërë për mu. Afrimitetin po vaki. Mendoj që e kam bërë për inatin tënë? Po me sa e di unë ke thonë që tjera fjallë ke thonë jashtë... Vërtet e beson këtë, po të pyes? Po e besoj. Okej. O me dhe... Nuk di që tëmë, a di që është ti ke pas një muhabet, ke pas një muhabet 3 orë me këto, ke pas një muhabet 5 orë me mua, shka kot baj kjo. Po, jo, bashk njihemi shumë Edin, ti Erion. Bashk njihemi më shumë dhe bashk kemi fol shumë se sa kam fol me Edin, sepse kemi kohë më shumë në emision të dy bashk. Po. Ndërsa Edi një javë ka që ka ardhur, apo jo? Po. Kështu që akoma nuk është bërë java në fakt edhe shohim këtë takim mes ju të dyve. Mhm. Gjithsesi Edi, po i thoja Anës që nëse ajo luan me ndjenjat e tua, edhe ti pas te do luash me ndjenjat. Ishte si tip paralajmërimi të themi e gjithë kjo, edhe nga fakti se Ana është reaguar shpeshherë provokative me djemt e tjerë, edhe mos ndoshta të krijon edhe ty një lloj pasigurie që ndoshta kjo kështu është i provokon të gjithë djemt. Unë nuk mendoj ashtu. Unë i kom parë provokime të tjera që i ka bërë Ana. Po thjesht jam një mirë edhe po ku ma puni pyetjen puna e a lunti me ndjenja se s'ka fej se në misionin që jam kon para që kanë qenë ata tjerët kam lujt pak si shumë. Ke luajtur ti? Po kom lujtur, po kom lujtur, kom ti kon e ndjesha, ti kon nuk e ndjesha. Kjo që të lujtë, a kupto? Po në fakt tash nuk e shoh edhe s'kam nuk kam nevojë për të lutur, a kupton? Mhm. Se unë jam marr për dytën herë, unë për dytën herë jam marr ju
jo për jo për hajt, po ja marr diçka vëlla, okay. Do të thonë që armës jeni më të qartë për anën. O do përputhesh o s'ka. Arjan, si e shek këtë hezitim të Edit që i tregon anës e paralajmëron, mos luaj me ndjenjat se un po e marr seriozisht të situatë, po nga krau tjetër edhe pyetja me Vlanit që i thotë anës ka qenë afruar me të gjithë djemt, kush do të marrë seriozisht? Po Ana është afruar që në takimet e para, diti bëj takimet shumë bukur, këtë ja kemi thënë, unë e kam thënë shpesherë, dhe përveç kësaj ajo që ka më shumë rëndësi, diti bëj djemt për vete, diti bëj djemt për vete dhe kur ka interes, diti bëj djemt për vete dhe kur s'ka interes për ata, duke të reguar sikur ka shumë interes. Dhe më dhe Ana është një mjeshtre në këtë aspekt, në sensin e mirë të fjalës. Problemi është që ti Edi, që unë as e vë në dyshim këtë sinqeritetin tënd në këto që thua, a beson se është shumë shpejt për të arritur këto përfundime, këtë tërheqje që ke ndaj anës? A mos je si gjau i lehtë i anës? Jo, unë këtë nina mirë në e bëj çato që ndjej. Se tre orë bisedë bëre, takove, bëre një kërcim shumë të bukur. Oh. Ishte diçka aq e bukur sa unë prime bëra edhe shaka, mos ka qenë Ana në Zvicër, po tani po filloj ta besoj që shaka ja mos ka ndonjë bazë të vërtet, po nuk të duket pak shpejt. Ja. Edhe po kërkoja gjatë gjithë kohës ta puthja Anës, Anën po kërkoja të puthjen. Po. Mendon se po të ishte puthur aty do të kishte penalizuar në raport me vajzat e tjera? Të njëjtën pyetje e kam bërë dhe unë. Po e di. E di që i shkon pak si keq për vajzat tjera, po në atë moment kur i kam thënë kësaj puna dënimit, se kjo mund vetë më tha. Tha zgjedhë një dënim se u vanova, a kupto? I thash okej, okay. Thash do mendoj diçka. Dhe pas ta i thash për puthje, o jo, anë e kënej, thash okej, okay, hadë ta përvej. Po e di shumë, unë e kisha parasysh që i shkon diçka shumë e keq për vajzat tjera, po në atë moment që i kisha puthi, ishte deklaru direkt për të. Nuk mandin fare. Dhe ti Edi po kuptojmë që kur e ke parë Anën nga ekrani ke pasur një tërheqje. Tek në fillim, tek në fillim. Në fund, derisa ty hyje. Po jo, po jo edhe tash, edhe ku ka qenë në sezonin e kaluar. Sezoni po, te sezoni i kaluar kum pas pëlqen për ta, kuptoj. Derisa u futet e Prime, ke pasur këtë tërheqje. Po, po, normal. Ke vërejtjen që the mos luan me djemt në këto takimet e para. Por ajo që të pëlqen çfarë ishte? Që të ka bërë për vete. Te Ana? Po. Që më ka bu për veti është karakteri saj. E kam përgjiku shumë. Qërë të karakteri saj? Po, e kam përgjiku në këtë gotë shumë. E kam përgjiku shumë këtë gotë për para. Se kur ka qenë edhe në prime, kur kena qenë na une, kur kam qenë sezonin e kalum, kur ka qenë kjo në prime me gotë, atë pastaj, e shifësha dhe të thëjë që... Abdin, nuk... Mendoj isha shumë e në madha, kupta? Edhe nuk kisha mendimet mira për të. Kështu që kur ta njihsh një njeri pastaj është shumë ndryshe. Edhe i pishëm pishman që e kompara gjithu. Jesë surprizuar për mirë, do me ta. Shumë, po. Nga Ana. Po. Ndërkoj, i thuaj që ty të duhet një djalë që ta shkatroj vëndin. Po. Ti i ke parë dy takimet e pare që ka bërë Ana këtë sezon këtu në përputhe. Jo, i kom pa veç pak i kom pa. Nuk i kom pa krejt, veç i kom pa veç kështu pjes, veç shpejt. Qëfar duhet bërë më shumë? Kjo adin. Po e the ti? Po e di, po edhe kjo adin, qësh, qka tek? Duhet bëjnë atë që bëri Edi sot. Dhe që bëri të takimi. A ngren hopa, në? Se më ndoj sa pjesën e vendosmërisë, e gjërave me qënë më i qartë. Ani këtë nuk e ndaj dotën, cili është më i vendosur dhe më me shumë siguri në vete nga ju të dy. Këtë nuk e ndaj dotën, njerë të më provosh të tana, pastaj nuk më haron dot më. Kjo është ajo gjëja e frikshme bora që un po diskutoja edhe me Edin dhe i thash ne jemi shumë karaktere të ngjashme dhe ka vetëm dy rrugë, ose do duhemi shumë ose do urrhemi, do bëjmë boks. Ashtu është. Sepse jemi shumë njësoj në çdo aspekt. Po, Bruno? Atëherë, më sa pash në pjesën e parë folën që ngjajnë shumë. Un mendoj se këta ngjajnë vetëm te pjesa si luajnë me njëri tjetrin, jo te pjesa ndjesisë. Dhe Anën nuk e kam parë ndonjëherë vërtet të ndjej. Dhe Edin nuk e kam parë në njërë ndjekë, kështu që thjesht po luajnë me njëri tjetrin dhe po i shkon shumë mirë. Ti mendojnë që jemi lojtarë të Zotët? Jeni lojtarë të ngjashëm, jo të Zotët, se të Zotët, po të ishi të Zotët, zdo ju këshim kapë që që thjesht lojnë. Po ti mendojnë se është lojnë? Po. Po për kundra zë shofë një realitet shumë mafë me së tyre dyve. E pas si takimin që ka pas me Rionin, komplet ndrysha Anën tjetër edhe Edin, shumë përfshim, shumë tafërt, edhe e besle këtë gjë.
Si lindi kjo për 3 orë jashtës. Se të shiroj të mirë la fund. Normal. Shtë i takim shumë i bukur dhe i ndjerë. Po, ka diçka tjetër për te i kësaj? Ka hallin e vetë, Bora, ka... Pra po, po duat ma thot, më pëlqeu shumë takimi. Do të shikoj i Erionin të lënduar e të ofenduar. Do kemi shumë për të diskutuar edhe në pjesën tjetër të programit, sepse ka ende nga ky takimi i Edit Adanës. Kalojmë për disa minuta publicitetet e kthehemi sërish. Jemi këtyre në pjesën e dytë të programit dhe do të vazhdojmë të shohim takimin e Edit Adanës. Pjesa e parë e takimit u komentua shumë edhe nga protagonistët e tjerë. Shumë mendojnë që duken të afërt me njëri tjetrin, po ka edhe një pjesë tjetër që mendojnë që ndoshta po luajnë me njëri tjetrin këtu në program, atje janë shumë të ngjashëm në mënyrën si luajnë. Por kemi parë vetëm pak nga takimi i tyre, kështu që shkojmë njëherë tek pjesa tjetër. Unë duhet të di më shumë gjëra për ty. Qa ke qef? A më duhet se të di më shumë për ty. Ose ke tjetëm të. Qa bën Edi? Edi fryet me lek të babit. E kam një mardhenje shumë mirë me babin, se... Po me mamin, se flet kur për ta. Po, s'kam qef. Na familjarisht nuk jena qemi përmend... Grat, a kupto. Se jena pak ma mburë në këtë gjë, a kupto. Ura, po si është Edi me mamin? Unë jam gjalli mamit. Është një shoqe? Po. A mendojnë që kësaj herë do dalësh i përputhur nga përputhja? Inshallah. Po për çfarë ako marr? Se marr total valla. Se herë duhet me dalë çift. Duhet me dalë se duhet apo duhet jo, me dalë se? Jo, po kam çef, kam çef se ka vajza jo të bukura. Ndopi aty në jetë që nga ndën e parë. Çfarë mund të më çoj në vendin e dytë? S'ka asgjë. Pyetje shumë e mirë për neun, Gazi, s'po di çfarë më përgjigj. Pëlqem që kam të vërtetë që kisha pas çef me pas diçka jetë apo. Kështu që nëse ti po thua, nëse shkon vendin e dytë, ti për mua komplet jo vendin e dytë, po se ekziston më. Sa e sigurt je që do të biesh në dashuri? Është shumë zor tona me hin Abdel Fall in Love sot tani. Duhet më pas disa Abdel disa sana karakteristike. A ti mendon që këto cilësi i kam? Po nuk e di, për ato unë po ta shef me tan takim me ne. A ti më zgjedhe? Po. Si më kunai në Verondra, nuk e di. Po, të zgjodha se dhe ti më zgjodhe në një gërcim. Nuk të zgjodha vetëm se thash hajt të kthej qokën, por të zgjodha sepse pata emocionet e gërcimi. Më pëlqen që njerëzit që i mban gat nuk ja ulshon dorën fort kollaj. Edhe këto janë disa virtyte që unë dua t'i ketë partneri im. Unë ndjej that shit, you know? Unë jam si më kuon i lidhur me Zot. Unë i shoh sen e tuar, ta kuptoj. Sa shete? Unë e shoh se na ecë mirë, valla. Ça shet ti kur shef mund sy për shembull? Ça shet ti? A i shon një botë komplet nërëshë. Kreditin kësha ngellësht të pëshinë zëjë. Më me tamë? Në është mirë. Më të më shonë do të gjatë nësë. Pse, që më ndonë një këtë? Se nuk flasë, harroj të flasë. Karakterin njëtë. Tipat e njëtë. O nazën e njëtë. Qa këna njëtë, vëlla? Edhe buzët e njëtë. Edhe buzët e njëtë. Edhe ngjyrën e syve të njëtë. Po. Edhe ngjyrën e flokëve të njëtë. Dhëmbët i kemi të dy të bukur. Po. Qa s'ke, vëlla, qa s'ko mënë? E, qa ke, ti qa s'ko më fajnë të kërë se... Po në ty t'kom paragjiku. Qëm, këtë kompani me s'jan. Dhe isha, qo kjo, vëlla? Alien. A hini kjo... Me revajza dhe qunat ash... Qa u ka bo kjo, vëlla? Po pra, ti më ke paragjiku, po në ty t'en kohë ke hy për t'njop. A ku pëta, e po... Karma is bitch. Jo, po, you know, atë përshka. Se kom thonë, nuk mundet më kumë kjo vajzë kështu, vëlla. Qka të pëlqen tona? Ti më duke sfid. Sfid. Po, sepse të shofë shumë si vetja. Po, kështë do fetoj o pitja? Në shumë interesante kjo pjesë e dytë e takimit, tërsisht ndryshë nga pjesë e parë. Duke ta një që po përqëndroheshit më shumë dhe ishit fokusuar më tepër për të njohur njëri tjetërin, për të kaluar ndoshta më shumë kohë me njëri tjetërin duke biseduar. Me gjitha të, Ana, këtë pjesë e nise me qëllimet të qarta duket. Për te ati pëlqimit fizik që të reguat fillimisht. Po, sepse doja të njifja më shumë Edin, kush është Edi, si është Edi, pse është, qëfar bën. Doja të shia një anë tjetër të ti, ndryshe nga që kam parë në program. Qëfar zbulove diçka interesante? Zbulova që nuk është ai djali i lastuar i mamit dhe i babit, por është
shumë burr. Ja këtu do ndalemi pak më gjatë, se e kemi diskutuar edhe që në nisje të këtij sezoni televiziv këtë djalin Edin që është i përkëdhelur i mamit apo babit apo jo, në fakt nuk është. Mund të jetë i të dyve. Ndoshta. Po do ju jap disa informacione fillimisht. Kompania 2NK Group ofron ambient përshitje dhe meqëra në kompleksin e ndërtuar në rrugën Pavarësia në Tiranë. Zyra me sipërfaqe 50 deri në 120 metër katror, njësi tregtare me sipërfaqe 600 deri në 4000 metër katror. Apartamente banime me sipërfaqe 50 deri në 70 metër katror. Të gjitha ambientet janë me termoizolim, izolim akustik dhe hidroizolim nga kompania Ardex. Brenda kompleksit do të gjeni bare, restorante dhe markete. Kompania ka bërë sigurimin e objektit në rast fatkeqësie natyrore nga tërmeti dhe zjarri sipas policës së sigurimit. Ndërtimi dhe infrastruktura tepër moderne, parkimi garantuar, ujë pishëm dhe siguri 24 orë. Kontaktoni në numrat e telefonit të poshtënuara në ekran. Edi, edhe Ana e theksoj për të qenit ti djali mamit edhe i babit apo jo, dhe ti the një frazë që mua më bëri shumë përshtypje. Edi fryhet me lekët e babit. E the me ironi këtë për veten tënde. Edhe është ashtu. Si është? Jam i drejtë. Po unë gjitha gjërat që i kam puna babit. Unë nuk normal që po ne dhunë, po në këtë sanë që i kam prej babit, a kupton? Edhe unë fryna me nëse fryna fjalë, a kupton? Se këtë më thëshin një ka frysh me sanë të babit. Është vërtet, fryna me sanët e tina, se kom bab, pa djallë, kujna kom ja buaj këtë gjëra, përveç mu e ati të voglit të shi, pa ati doja bëjone, juaj, a kupto? Ty të konsiderojnë djali i babit? Po, princi i babit. Princi i babit, e? Dhe shumë një që s'ka turp të pranoj. Nuk të ka shqetsuar asë njerë këj fakt? Qa? Që të konsiderojnë të tilë, djali i babit? Jo, pse? Unë jam rritë me ta, unë krejtë jetën e kom qumë me ta, unë pënoj me ta, unë rritë me ta, unë pas që jam këtu tash, se unë këtë jam me ta, unë jam nëtë me ta, edhe flajë me ta. E kena një dhomë, e ka një dhomë, aje, me nënën ti me normal, edhe unë e dhomë me ti, pa kena edhe një dhomë veç unë aje, që rrimë. Pasaj... Me gjitha të duatë mbetëm të kjo Arjan, sepse nuk është edhe ka që zakon të pare njërë që të drejtojnë si djali i babit që fryet, po themi si shta Edi me parate babajt të ti, po nga kraut tjetër dhe Edi që nuk të regon komplekse me të... Jo, Edi shumë mirë, vjerë mirë që s'ka komplekse dhe e pranon dhe e të shumë bukur, edhe kjo është një fakt, pasaj Edi është në fillimet e jetës të ti. Si ka njësur jetë akoma, pavarësi se kërkon dashuri edhe po. Jo, njerëzit që pëmë thunë mu në fakt që fryna me lekët e babit është që e kam jetën qështu. E kam përshemë në makinin, i kam gjërat, unë kushkaj dikondë në më thojza, lo lek, a kupto? Pra ndaj më thunë fryet me lekët e babit, a kupto? O pra, sepse jetesën e shtrejnë, apo jetesën që ti bënë, në fakt të sigurojnë nga familje jo dhe nga babaj. Unë e bëj për vete, jo për tjera, a kupto? Letë folin, qatë folin, unë e bëjë për vetë. Po duhet të pyesë dhe pak vajzë, a si e shohin një djalë të tilë? Doja t'i bëjë një pyetje, nuk e kenë ndjerë kur në një moment në jetën tënde që të duash t'i marrësh, t'i bësh vetë gjërat e tua? Jo, atë thash, unë e bashkëpunoj me babin tam. Po këtu sanë që... Ama gjithë ka që ka prej ti, këtë po të... E ka prej ti dhe kjo e vazhdojnë atë që a i ka... Unë e punoj me do. Po, s'është 50 vjeç, as 20 vjeç, as 30 vjeç që thua s'ka bërë gjë në jetë dhe po jeton. Tani, ja njerëz tjerë, unë jam një nga ata që themi, kemi pronat nga kalën gjyshi, kemi pronat e gjyshit dhe shumë të tjerë, edhe jemi dhe krenar për këtë gjë. Dhe më vjen mirë që je krenar dhe ti për këtë. Ajo është nga Zvicra, e ta që unë jam maj punë në Kosovë dhe në Shqipëri. Una problemi i qëndron nëse Edi fillon dhe abuzon me këtë gjë, nëse fillon dhe e tepron, nëse kjo situat i kryon një arogancë në sielje, në shoqëri, me vajzat, nëse e pengon për të bërë, për të arritur gjërat e tjera, për të bërë një pun që ka qef, apo për të studuar diçka, atëherë do ishte një problem për të, por në faktin që ka këto mundësi, gjithë njëri ka ato mundësit kush më shumë, kush më pak, tani është tjetër gjë. Nuk mund të penalizohet se ka këto të mira nga familje ati, si gjithë njëri tjetër. Pa tjetër që po, ashtë më tepër që tani nuk është më djali i babit, thjesht djali i babit, por është partneri e zi. Me qënë se përindajnë bizneset e përkontrolon edhe Edi nga kraut tjetër. Atje, vjen vërdal. Vjen vërdal. Atë rritët e ljarë. Oke, Edi, pëse me ndonë se fakti që mund të përmëndësh gratë e familjes të bënë më pak burë, si që the edhe ti vetë? Na kena tradita, ne ka duka gjinë, nuk e kena me kanun në kishë, nuk kena cevi për nëmë gratë, zdi, atë në për fotë nuk i qesim, nuk...
se në qërën ditë sotit ekziston Photoshopi. Ka mundësi se bojnë e farë, nuk e di, bojnë e dalaverë, vla, bojnë... Edhe nuk duan të jetë farë, nuk duhet përmëndur farë? Ka njerës që e shtinë motën fotografi, okej, okay, ka në regullë, po dikush e merë atë foto e prejnë motën e qëtë për shemull me një djallë si se ka takur kur njetë edhe... A kupto? Pra ndaj nuk kam qef, unë normal, story, qes, normal me nonën time, po foto me postu me dhonej, kjo është nëna ime ose kjo është dashura ime, unë nuk... Që është e arjan këtë pjesë? Nuk e bëjën atë. E maj shumë privat, a kupto, familjën e kam privat. Se ja, është pak e exageruar, sepse... Po, dhe atë ju që tu atë jedi mund të ndodhë edhe... Por, që do të thotë nëse ndodhë, do me thënë. Një foto të dikujt s'ka nevojta gjenjë me ty, e kuptonë që përse do duar një foto të motrës tënde, nëse ti do kishe motër, nuk prisin që të dilje ti foto me të, që ta prisin dhe ta meri. Mu të gjenjë dhe një foto tjetër të saja, sot që janë bërë gjithë me kamera, me video, me telefona, me ato, mund të bëjnë foto dhe video dhe vëjtë se në rrugë pajku. Me gjithë respekt, në gëmë e shpak. Por, anëm më ka pytë mu pëse ki foto veç me babin të në Instagram e në Facebook. Unë kam thonë që na jena me tradit e kena qështu se s'kena qef me mi të regu një kalzu gradu. E, tani e zbukuron pak të se tradita dhe akord mund t'jenë duka gjimë, po t'je linde rinë dhe Zvicër. Po për s'ka lidhe, po unë jam rritë, unë e 4 viti jam rritë në Kosovë. Thuaj të përqenë të të thonë jetë quni babi dhe jetë quni mami, të duke të parë në foto me mami. E ka thëmë vetë që jam quni mami. Jo, po, edhe mami në tim e kom pas edhe këtu. Që kom porë në të face time, a kupto? Në takimin me Mikelin që ka qenë atërë. Po nuk është që e bëj me qef, a kupto? Nuk e bërë me qefë. Po këtu bjen desh me veprimet e tua, duke qënë se gruaja jote nuk duhet jetë në përrjetit sociale dhe ti vjen e gjenë në paragjithë Shqipëris. Po ku e din ti amaru në gumë të? Supozoj që të njësë është një lidhje serioze. Qa bëj, nëse e marrë këtu e ha vetë, qa më bëjë? Talimi gjithë fanatizm që më nga të regon nga duka gjini, duke të keqëluar mirë me anë në shenjë paskerë. Oke, Ana, kur e theta që je në vendin e parë, ti më njëherë e pyetet çfarë do më çonte në vendin e dytë. Dhe tha asgjë. Nuk e di, shenjë kështu frikë ose për të paraprirë gjëra që mund të të çojnë, po themi, në vend të dytë. Po normalisht, përderisa kam një marrëdhënie të mirë me dikë dhe mua më intereson që këtë marrëdhënie ta vazhdoj, dua të di çfarë më penalizon. Nëse ka diçka konkrete nga Edi që i prish punë tek unë. Shumë lafrimiteti, tepër në përtakime, sepse ne në emision të tjilë jemi, kështu që duam, takime do formohen me personat të ndryshë. Ndërkohë që edhe më parë folëm edhe për paragjykimet që ti kishe patur për Anën për para, po më thuaj konkretisht për çfarë ke paragjykuar, jo vetëm për mendje masin, si që më thej që parë, duhet këtë patur diçka më tepër. Se fjalla paragjykim është diçka shumë e madhe. Po thjesht që thësha që u gjujke me fjallë të tjerë. Debatet. Të debatet, thësha, që o kjo dhe? Abden, nuk, kështu pëlqim kisha dhe i pamja saj, po kështu si karakter nuk më do këtë diçka interesant, a kupto, se nuk e njefësha. Edhe pra ndaj unë e foqa për to, nuk foqa për to, po me... Gjithësi, ajo Ana është akoma, pavarësisht se me të takim me ty ishte shumë e bukë. Qështu kam njëftuar, unë tashi nuk janë, a kupto, janë dy bota. Ti me ndonë se ka ndryshuar Ana, apo ke qënë ti që ke kuptuar gabim? Jo, Ana nuk ka ndryshuar, Arjan, jo, këtë timi qartë. Unë nuk kuptuar, Edi, që është diçka më madhe që ke pa tek Ana që të ka të rejsh më shumë? Në të fonë edhe pare. është që është tipi njejtë si unë, a kupto? Identiki njejtë. Një vëqëri, dhe më thënë më të veçanë. Shumë po me ndohesh. Do shta ka shumë edhe nuk ditë janë njësë, po së di. Po t'jo ta mësorë si më në kushtë. Po, mësorë kushtë. Po t'i shikojnë sy, edhe në takim kërë shikojsh, anë sy desha qëka do me bunë, qëtash, a këllëto? Të hipnotizonë komplete. Po, ashtë. Mirë, nuk po të sofë më. Në Arjan. Jo, jam dakord në atë që janë dy tipa shumë të njëjtë, në sensin që janë dy tipa të shpenguar, pa limite, pa paregjykime për veten e tyre, që nuk e vrasin mendjen dhe bëjnë atë çfarë u pëlqen. Në këtë s'kam asnjë dyshim dhe besoj që kjo gjë i bashkon, pavarësisht se Edi tani na doli çik si fanatik, duke na treguar këtë pjesën tjetër, po nuk qëndron as pak në tipin tënd, domethënë. Mendoj që ti me Anën jeni mjaft të ngjashëm në aspektin që përmenda. Po ka përputhshmëri mes dy tipave kaq të ngjashëm?
kas në sensin që këta mund të zbaviten shumë bashk, mund të ketë një tërheqje fizike shumë bashk, pyetja që ndron nëse do konfliktohen, prap duke qenë njësoj si do jenë me njëri tjetrin. Aty është një pikpyetje shumë e madhe, se janë nuk din, dhe Edin e kemi parë që nuk di të rriqet kur nxehet, edhe mendon që ka të drejtë, ana po ashtu nga ana e saj, nuk e di se si mund të... Në zakonisht në çiftet të tilla, gjithë ajo luftë e madhe shndrohet në seks. Nuk e di këta sa do të thonë. Si ka që do jeti mirë? Si? Si ka që të jeti mirë? Seksi? Po. Pa diskutim, po. Është shumë të mbet me luftë. E quajte, e konsiderove sfidë Edin atë. Është normal Edi, çka ka bue Edi për ku ka ditë që është lua nesh, normal, jam shku në horoskop, i kam qyre qësh është seksi në mështyre, edhe... E si i të, Edi? Fire. Yes, edhe di vetë, se kam qenë unë me një lidhje... E me të ledzuar a i ke, Edi, me të ledzuar. Jo, jo, po të më në tash se, Edi, unë kam qenë një lidhje që ka qenë edhe ajo, njëti në horoskop edhe... Po s'ka lidhje horoskopi, ka lidhje personi. Ka lidhje, ka, pa Edi më s'm kalzo mua. Edi, unë se ka lidhje. Edi po vajte me horoskop, dera ty dhe dera i ka shangë. Jo, ka shangë. Edi, unë me... Oke, të pakte nga ana horoskopi që ngini mirë me njëri tjetrin. Po, kjo, pse ishte sfidë për ty? Po, sfidë, Bora, sepse unë e njoh veten time që nuk e se kam limite, ndonjëherë kam edhe frikë nga vetja, se deri ku mund të arrij, deri ku mund të degradoj një debat, ose në gjitha dhe duke qënë se Edi është shumë i ngjashëm këtë gjë, normalisht që e konsideroj sfidë. Edhe duat të shikoj sa mund të përballoj një person si unë. Dhe realisht e ka marrë vërtet si sfidë, jo kotë. O, do e bësh për vete Edin o s'ka? Jo, nuk është qështja vetëm për vete, se... Të dashurohet për Edin me ty? Po, Edin të dashurohet të bora se s'ka ku vete, po puna që... Dua që ka ju sa të e përbaloj këtë gjënë. Edi si është pak bora se... Ideja është se janë... Po i shikoj, ja, po mu kujton, janë shumë ngjash me... Kjo takim, apo ju të dy, më te përse sa takimi, shumë ngjash me anën e me Fationin vjetë. Arjan Mak. Ka shumë gjashmëri. Edhe kjo kimia juaj dhe kjo të rejqja, shumë e gjashme me atë situatë. Nuk i kum po. Të erdi deja vu o Arjan? Po. Mu më kujtua jo me Arjonin, në fakt. Se dhe me Arjonin njëte ka pas. Si? Me Arjonin. Ja, ja. Njëte s'fjalli ka thonë dhe Arjonin. Êshtë akoma shpejt. Arjon, jo Arjon, Arjon. Se këtë djali ja mame në më mirë hemë. A mundë si t'ja bu një pytja anës? Po, pa tjetër. Se këtë djali ko ka goti deklarun për anën, do më thonë nga pëlqimi i madhë. Jo, nuk është deklarun. Jo, ka dhoni, ka dhoni që më fulë. Goti, jo. Ka dhoni që më fulë. Goti, goti. A kuptonë? Edhe dhe ishta me t'pyt, sa e ga shmi e ti me ka përdore me dalë jashtash për programin? Të dy kemi nevoj të njofim njëri tjetër më shumë. Edha isë është gati për deklarim dhe kjo është një gjë që dihet, po thot jam dhja aq mirë sa jam prag deklarimi, por nuk do thot që u deklarua. Edi, nuk është deklaruar për mua. Në momentin që kemi pas neve një bashkëbisedim, unë të kam thënë që kjo gjëja në disë neve dy vishpak. Ja, një sekund. Bëshbisedimi që kishim nga dy... Veshtë të gjithë, veshtë po kam qef me në gjithë... Të njëti një gjithë do them, që do thot a i. Veshtë po kam qef me në gjithë... Unë dhe unë kemi pasu një bashkëbisedim... Që më duket shumë jo reale. Ti më ke thënë një duket shumë jo reale. Qëka mund bëj unë që ta vërtetoj? Një sekund. Ti më ke thënë, jam pëlqimi që të më vërtetoj? Je pëlqimi imi vetë, më ke thënë dhe a i kim kam të olësa, e dhe dalë u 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 të olësa, në regull, po kjo e... Kënë momenti që të pita unë, thashtë si mund të më të vërtetoj që paske kjo gjë me snesh ko ka diçka shumë reale... Tasha, e gati me shku të olësa? Mund të ka përdore, të shkojmë të olësa dhe dalim jashtë me njerë. A ta thashtë të? Po, e ke thonë këtë gjë. Po, kjo është si presion që i bërë, Ana, pse i kuar? Nuk ishte presion, zemër, edhe e di shumë i që unë ja kam thënë, të gjë i sekund. Jo. Arjane, këtë të deklarot unë për të, jo, ka qënë e gashme me mkoha, ajo për dore dhe me dalë jashtë me mua. Ka qënë diskutimi ti, ajo ka qënë e gashme me mua me dalë jashtë. Të deklarot. Ana ka qënë e gashme. Ajo ka qënë me mua e gashme me dalë jashtë. Shtu me pak fjallë tjera, shtu ke, apo? A ta maroj fjallinur? Po ti mundesh me mbaru, po më thamë vesh... Ka qënë diskutimi këshu. Ti më the që je pëlqimi imi vetëm aty. Më the këshu? Po, ha fjallë të tua.
Jo, jo, si afjel të mija, se neve nga ka inqizua dhe një personi tret që s'ka të baj këtë kjo muhabet, për so problem. Dhe unë të thash, nëse ti si mund të të vërtetoj unë ty, ti më ke thonë mu si mund të të vërtetoj unë ty, që unë jam këtu. Edhe thash, mund të kapim, ikim edhe dalim jashtë prej këtu, sepse unë e s'kam. Po, nga diti që kjo s'ka qenë një formë provokimi për të patur se si të reagoje. Provokimi, jo, për mua ka qenë çdo sem provokim, se unë të kum thonë pim fillim që mua më duket shumë i reale. Kur ti e pas këtë ditë, ku është problemi? Jo, më pëtë thamë vesh ka ke thonë ti me gojtonë. Tash t'ja e ke pos me rrena, e ke pos me provokime. A do të që gjithë kjo afrimitet që ke patur me Erionin ka qenë vetëm provokime? Jo, nuk ka qenë provokim. Jo, s'ka lidhje fare, jo. Unë nuk ka qenë provokim. Pjesa e afrimitetit mes me dhe Erionit, se Erioni është një nga djem që unë kam pëlqyer këtu, e pëlqej akoma, edhe kam zgjedhur të dal të bëj një takim, po fakti që unë dal me dikë tjetër, edhe kam ndjesi të forta, kjo do të thotë që është gabim. Jo, s'po gjykojmë. Po, ana po shkruajmë në moment që mirë e di kishte ndjesi. Pëlqimi i vetëm që se ke pranu kur, do më thënë të ja ti e pyt në qinë herë sytje. Po, midis studios që jam midis dy pëlqimeve. Jo, anë si këtë një pëlqimi imi vetëm aty, ndërkoj që këtu në studios se ke pranu kur. Po, që këmë thonë në pëlqimi imi vetëm. Ti kisha thonë mra pa studios, që o pëlqimi vetëm ja kisha thonë edhe këtu. Pa, jo nuk është piku tani. Mirë, se ndoshta ndalim në një moment tjetër, sepse jemi tërësisht të fokusuar në takim tjetër. Ne gjithsesi do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të kthehemi sërish më pas. Jemi këtyre sërish në studio, jemi duke ndjekur takimin e parë të Anës edhe Edit, ndërkohë që kemi edhe një pjesë tjetër për të ndjekur nga ky takim. E shohim. Prit, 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 na. Këtës. Pjeta është të këto. Në bas të buza ime, që është, na. Ta është më ke puthin direkt, indirekt. Na. Pa të dhe, po të është indirekt, pa më direkt. Zemrë ime. Zemrë ime shqiptarisë. Pse ke dhe në i në vënd tjetër, që së është shqiptarisë. Pse po shëf zjarën e di? A ti për ty zhëve? Ti ishë për mua ti? Po. Jo, me hymë bashkë. A da, edhe më mirë. Djegën bashkë. Më pëlqen shumë fakti, për paktën nga qëfar kam parë. Qa zhëve? Që i qëndron në gjërave që thua. Më duke shumë i pëndosë. Më pëlqen që nuk i le njerëzit me raposhte dhe pëlqimin që ke për dikë e shprejnë studio, ja, është mrena, kudo, dhe i qëndronë fjallës të ndë. Edhe mu më fakt më ke pëlqy shumë që personaj, po prandaj më ka interesu që është edhe që është edhe në takime me mu. Se unë e shikojshë që e je përplas, që e agresive, që e rritë zërin, a kudo? E thësha kjo. Jo, unë e rritë zërin vetëm kur është diçka e pa drejtë. Po, po, ka shumë. A ti e rizërin? Po, e di, po, ka shumë goca që edhe kur e kam të drejt, nuk flasin fara, këpëto. Ja. E ti një goca që fletë, vla. Kur e kjenë drejt, e kjenë drejt edhe fletë. Ka diçka, unë ta japë vëmëndjen, ta japë mundësin të të njofë, të më njofësh, po flasin përgjithsi. Edhe shikoj se japë 1% madhe nga vetja. Edhe shofë se sa marë. Në momentin që unë nuk marë, qatë presë. Në momentin që unë marë, i japë më shumë. Pra nda e dhune japë më shumë, se sa më jepë ti. Kjo nuk ka limit pas dhej. Po, në s'kam limit si njeri. Edhe mund këmë pëlqen një kushu në botin jam. A po të? Kur kam pëlqim vërtet, të shi, ju me që... Të rast, ke pëlqim vërtet? Për ti? Në 100%. Në gjë ju, në. Pse? Si që është e kënë djeti atë kërcimin tanë që këna pasë në prajnë, jam vetë vetë atë e ti, ba. Po në përndaj e bërra që e ndjo, këtë... Pse për më që kënë buzë? Pe këtë bukra, pëse më së qafë? Po përvaj, ba. Ndë sytë isha shpesh. Ta që sytë jam pasërtia e shpirtit. Po të një sytë, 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 sytë. Jo, të jam darë, jam në më nda. Të në lafët grabë, vla, palidhe. Po, në besaj të... A më do kushë. Jo! A
Edhe me lat, ma bo. Jo! La, për zot, jo të mëra erë, të brët. Nina shumë rrët, a vetja. Nina shumë vetë vetja. Edhe Nina rrët, a vetja. Të duket sfi, të duket eksituse. Si, më duket pa tjetër. Po ne... E kalion në kësi. Kalion? Sa kam qef, ne e kalion. Dhe me të marrë me vetja. Ma shkë një është një gëzër e tjene dhe mund të të përqej shumë edhe pasaj gjithë... Edhe gjithë këtë gjëmë pasaj bje të hedhësh në plera. Në fund fare... Këtë është. Pa i gjë është e sigur, për ashtu në dëshurime ti me ty dhe ti të bishë në dëshurime mu se s'ken nga shkonë. Në tajnë. Së në gjënë jujë? Pujën, ka shumë. Hadi këtu afërmi, hadi zemë. Jo, jo, se jam e fundë të shkurëtër. Hadi kështu. Si kështu. Aush. Hadi zemë. Prit. Po pëse si të ndjeshe ti nëse unë dalë me një djalë tjetër në takime dhe kam afrimitet? Si që dhe reagoj nëse kja frimitet me të, e në gjenë ola, që kom të bonë, e në gjenë edhe me të, pas taj varilesh, kom punë tonë dhe smenë amë me ty, qau, qa kom të bonë, unë jam qështu, unë e slu, unë e në këtyu hapsirë, po hajtë se s'ka lidhe, e ka bo, po nuk e banë mu, e bo një herë hetë. Nuk me ndonë se mund tjetë gabimit e ty? Për që atone, kur të bëjsh afirmitetin t'i është gabimin të? Po. Kështë e ola gabimin të? Po, sepse ndosh ati nuk më kem bush sa duhet, sa ke lënë hapsi që unë t'kem afirmitet me dikët tjetër? Nuk e shikon këshu? Nuk mundet më kona. Pse nuk mundet më kona jo? Se unë e di që bëj. Që bën? Unë e t'kapi për vetje. Vazhdojnë akoma më te afirmiteti ju të dyve në këtë pjesë të tret të takimet. Po, një pyetje kam unë. Po mos t'kisht e kamera, do kisht e shkuar më shumë se kaq? Kukum, se i pam të gjitha. Qka pyte, qta shrej? Aloj. Ha, Edi. Ana, qa t'i di? Qa t'o t'i di? Jo, fol ti. Jo, fol ti. Sinceriteti jo t'na duhet, Edi. Sinceriteti jam, nese s'kisht pas kamerë. Pa. Po nese më kisht liu kjo, që nuk me t'apute me zërë, direk. Gjithmonë nëse ne kisht liu, era jo. Jo, të regu e vëndeshëm. Jo, Marjani, jo. Po, është në rukëtimin e mirë, që nuk më ka dodhur, edhe sinqerit, edhe kështu, jëm shumë i qartë, nuk më ka ndodhë në njëherë kur, për me një takim parë, me akumëtër. O, e di gjithë të ndjenja, qëfar të bëti... Po, ndjenja, po, që ki? Jo, shumë mirë, që do bëti nëse një vajzë do të fëtonë të në një takim, tani? Kush, kjo nëse... Jo, i vajzë nëse një vajzë tjetër. Po, dalë, këse jo, nëse në pëlqena jo vajzë? Po, në i kërcim. Po, se jo. Po, më? Me mua. Ti kërcen tani në takim, ti më kërcen me tjetër femër? Jo, tani jo, se o takim. Po, në kërcove. Po, në kërcove. Tregohu i vëmë. Tani, pastaj. Tani, tani. Tani, smoj, si jam... Tani, pastaj. Tani, zemë është tani. Ja, tani, ja, janë shumë kesh. Tani, smoj. Ishte e pjesa ku... Në regullë, e më vlerësoja të pjesën që është i drejt për drejt, për gjithë shka pjesën afrimitetit dhe më thënë në që se dhe ishte Ana afer me dikët tjetër, hecë direkt shko. Po në që se ti dhe ishte me dikët tjetër, nga vajzat, afrimitet, si dhe ishte pjesën në që se Ana dhe ishte... Unë e boj afrimitet e mbesh kur të ndjej, si person komplet. Po të ndjej për qatë moment, a kupto? Po në që se do të ndodhi, shë mulla, pam të ashe kishe një afrimitet shumë madhë. Në më thonë njëni d'akord të di me këtë mendim. Kush ga ju afrohet me dikët tjetër, moron punën. Vëq, thët, hec. I bje që anë, jeni bje që për takime të Merionit. Po pre se dhe takime të Merionit i kemi parë shumë të afer ta. Dhe... Lude me mikrofon. Një takim kam. Jo, takimi i me anën ka qenë më pak më... Se nga bërën edhe gjithë backstage-et dhe gjithë afrimitetin që kemi parë me të ju të dyve. Po, po ndryshojnë më abete, që me bërë? Ndryshojnë, thua? Po, shtohën pëlqimët e vajzë, që me bërë? Po, këcejnë ka një vend me një vend tjetër. Gjani shumë, edhe ju të dy, si që gjanë dhe me Edi. Si në gjanë dhe me Edi, në gjanë dhe mu. Kush në gjanë në kam? Si që në gjanë ti me anën dhe Verioni në gjanë me anën në këtë pjesë, tash. Shkemore, Edi, nuk me ndërë se kemi gjashë mëri në karakter, unë dhe Verioni fare. Po, këtë keni qëtë dhe në takim të parë juve, dhe në bekse që në gjanë shumë me njëri tjetëri. Në karakter, a ju shumë i qëtë. Unë jam eksplozit. Kush është i qëtë? Verioni.
Me mua është rëguar i qetë. Jo, jo, seriozisht. Jo, për të shka po i qetë, apo kupto, të shumë favorizuar. Të shë momente caktume i qetë, momente caktume, dhe si jam qetë. Dua të di si efekt të takim e rion. Takim, unë e thash për në fillim. Kërë ja frushëm, se ka dule afrimiteti, nuk e di, po i dule afrimiteti, i pëlqeu. Si që i doli e me ty, o bukë? Si që i doli me mu, i doli edhe me adjalin. Ta sa është reale me mu, sa është reale me ato, ato du ta shoj. Ato e di une. Ato e din ky Edi. Ato e di une. Po Bruna? Si që ta Ana, do me thënë që i bëri para prit, letë temi, që kur të dalë një takim e dikë tjetër, si do reagosh në kjo fësa frem ka i shumë mu duk, do me thënë si kur në këtë pik, der tani Ana po bën, pa ofendim, pa këshu, po bën një lojt lezeshme, kupton pak nga Erioni, pak nga Edi dhe nuk e shof kur kund me ndjesi, e shkoj thjesht loj, edhe po busjesht tani që po bie ti dakord. Jo, pash për herë parë Bruno. Dua të kundërshtoj pak anën të stepur, sidomos te kjo pjesë e tretë, ose pak të ndrojtur, pak në siklet dhe ishin momente që anën nuk e kam parë, ndoshta sezonin e kaluar. Po, po nuk e kisha parë si vjet. Të përkëdhelur me këto. Edhe ato përkëdheljen po që ka, më kujtuam përsëri takimet me Fationin. Për po pra se ato përkëdheljen, por dhe këtë stepje ndrojtje një moment që përpiqej ta fshinte dhe mos dhe ta mbulonte, nuk donte që të dukej në po gjithsesi vije i re. Tek Edi shumë i sinqert dhe i afruar, duke që mezi kishte pritur momentin ta njihte anën, të qëndroi me të, të jetë pranë me të. Nuk e di sa do t'i qëndroj Edi kësaj gjëje, nëse Ana do të zhvillonte një takim tjetër me një djalë tjetër. Duke njohur tipin e Edit që është kaq i pastër si në emocionet e mira, dhe ashtu mund të ketë për kësaj pastërtie një moment të jetë edhe një të ketë dhe një nevrik dhe një reagim shumë të ashpër. Po e bëri të qartë edhe në takim, sa nëse ka takime të tjera kaq të afërta, vazhdo. Shnet. Atë jo, nuk është Edi nga ata që thot vazhdo. Jo, nuk më duket nga ata që thot mirë vazhdo. Këtë do ta shikojmë. Se çdo ndodh, nuk e di, po se di sa do jetë Ana që ta provokoj. Megjithatë, takimi ishte i bukur, ishte hipertermik siç e parashikova, strakalorik edhe strat testore, testosteronik. Si, po, termet. Ana, me kaj sa unë njohët me njëri tjetëri, me ndojnë që duhet të tregojsh, do shta pak me kujdeshme për ta ruajtur këtë marrëdhënia? Shumë me kujdeshme, kështu që zjedhja ime për javë tjetër është prapë Edi. U e the që tani? Pa. Që tani? Pa. Okej, okay, mirë. Në regull, kështu që vajza Edi nuk e keni edhe për javën tjetër. Po, direkt. Okej, okay, në regull. Kemi edhe një moment tjetër tek i cili do të ndalemi vetëm pas pak sepse fillimisht dua t'ju jap disa informacione. Marrja e vitaminave dhe mineraleve të nevojshme për trupin tonë është pothuajse e pamundur. Kjo gjë nuk mund të ndodhë sidomos në sezonin e uljes së temperaturave dhe pandemisë. Prandaj u prezantoj markën gjermane Taxofit. Taxofit ka gamë të gjërë sa i përket produkteve të tyre si Taxofit vitamin C, e cila na siguron dozë të lartë dhe me çlirim depo të vitaminës C, që siguron furnizim disa orë në trup të vitaminës C për dallim nga vitaminat e zakonshme. Vitamina C na mbron dhe suporton imunitetin ton, po ashtu ndihmon kundër lodhjes. Vitamin D me mini kapsula në dozë të lartë, që mbështet imunitetin ton, sistemin nervor, muskujt, kockat e tjerë. Taxofit magnezium që na ndihmon për mirëmbajtjen e zemrës, muskujve dhe sistemit nervor. Taxofit gjithashtu ka në gamën e vet vitamina dhe minerale të ndryshme si B kompleks, kalcium, hekur e tjerë. Taxofit është markë gjermane me traditë prodhimi 190 vjeçare që me padyshim mund t'i besojmë shëndetin tonë. Jeto shëndetshëm me Taxofit prodhuar në Gjermani. Ndërkohë, dua të shohim edhe përgjigjet e publikut sepse Edi është një nga hyrjet më të reja të themi të programit dhe kemi pyetur patjetër edhe publikun se si e shohin rikthimin e tij këtu në program. Do të shohim përgjigjet. Në Instagramin zyrtar të përputhen, a jeni dakord për rikthimin e Edit në program? 42% thon po, ndërsa 58% thon jo. Nuk janë dakord me rikthimin e Edit. Çfarë komenti ke për këtë? Pse mendon se një pjesë e publikut mendon që ti nuk duhet të riktheshe në program? Po përdo që una budall, në këtë emision, përdo jëm për ata që kanë bu, që kanë shty po, për ata jëm thjesht entertainer. A kupto, që kanë diçka për të parë, a kupto? Tash nuk e di, unë mendoj ashtu. Okej. Okay. Ose t'jap edhe unë një variant tjetër për shembull, jo kanë votuar çunat. Po kanë votuar gota. Po pas ka më shumë çuna në Instagramin e përputhen momentalisht. Apo jo Arjan, si e sheti këtë përgjigje të publikut?
Po publiku është gjithmonë skeptik ndaj hyrjeve edhe rikthimeve, ka gjithmonë dëshirë për fytyra të reja, pavarësisht se Edi ishte një pjesë e programit edhe bëri shumë mirë që u kthye. Okej, mirë, ndërkohë e pam të gjithë takimin e Anës edhe Edi, takimin e tyre të parë, po me sa duket Anës si ka lënë një shije kaq të mirë sa e zgjodhi që sot, thotë edhe javën tjetër me Edin do jem. Edi, nga ty kemi kundërshtime? E pranoj. Edhe vetë kisha lyp takimin. Edhe vetë. Okej. Për vajzat e tjera nuk kam mentalisht. Do donte ndonjëra ta ftonte Edin në takim në fakt? Fiori. Fiori po. Po, ka që ja fumë se është të rëgu me anën, si ku po në step me e zhjën të takim e Edin. Dhe unë prandaj po e zhjën... Dhe unë prandaj po e zhjën të tjera. Prandaj dhe unë po e zhjën të takim dy direkta, Ana do në lesh në fitë të zhjën të shumë se sa do njëtë me të Edin. Po, Ana, po do në lesh në jaftë të zhjëdhim në tjera të Edin. Të bë Edi i zhjëdhur i vajzdave. Nuk besoj. Deri tani është vetëm i zgjedhur Ana. Po i zgjedhur në këtë moment. Mirë, kemi mbritur në fund të programit edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ishit me ne. Ndoj që takimin e ditës së sotme, po ndërkohë edhe nesër do të kemi një tjetër takim për të parë dhe për të komentuar të gjithë bashkë në studio. Deri atëherë, natën e mirë.